Përsëri Temu Hall, miqtë mi. Përsëri dhe përsëri. Këto nuk kanë qenë ditët më të mira të mundshme për mua. Kështu që kjo pako që më erdhi nga Temuja erdhi fiks në kohën e duhur. Që unë të ndjem pak më mirë. Ka që janë shumë pak gjëra. Nuk është se kam bërë ndonjë çmenduri këtë herë. Vazhdojmë. Shapka. Shapka të bardha, sepse nuk kisha. Kam vetëm i palë si kafe, tjerat i kam kështu për plazh, nuk i vesh për të dalë, edhe më duheshin një palë të bardha për të dalë që t'i kombinoja me çdo veshje. Është një kështu për plazh, domethënë kur ikën që të hash te plazhi ose që vetë të pishin kafe, që nuk do të rish kështu komplet me rroba banjo, e pa mbuluar. Edhe është kjo kështu si rjet. Kjo shumë mirë do ri, sa një gjë e lirshme është. Nuk është se duhet të rime se s'bën fiks me trupit. Kam marrë një kështu mbajtëse telefoni për tek makina. Se nuk kisha ku ta mbaja. Një kështu. Do ta montoj pastaj. Dhe një blerje totalisht pa lidhje, se unë kam syze me numër, kam syze qori, dhe nëse nuk i kam ato, nuk shikoj. Edhe tani shikoj deri tek telefoni që po filmoj, po nuk është se kam ndonjë shikim super të mirë. Dhe syzet e diellit unë i kam optike, me xhama me numër. Gjithsesi, mora ja 3-4 syze dielli në Temu, thjesht për foto, për video, për t'i ndruar kur bëj ndonjë outfit ose kotolla për qef, se po shpjegojmë si shumë. I mora për qefin tim. Ja, këtë fijan këtu për shembull e bash. Nuk jam aq keq me shikimin. Ja. Janë këto me këtë xhamin kështu, këto të zezat. Edhe janë një palë kështu si leopard. Po, një gjë kështu si leopard. Normal që janë super kauçuk, plastik e gjallë. Duken, shko si ja bëjnë. Duken komplet domethënë që janë kualitet i dobët. Janë thjesht për qefin tim për t'i ndruar her pas here. Kaq. Nuk kam dhe shumë energji sot, dhe nuk e di a do kemi kështu imitime, aktrime, gjëra humoristike për sot. Po gjithsesi, kaq për momentin, do shifemi në vazhdim. Pacim!